Në takimin e dytë brenda javës me kabinetin qeveritar, kryeministri Berisha dha një koment për marshimin opozitar të së premtes në katër qarqe të rëndësishme të vendit. Dje Shqipëria u tha autorëve të Puçit të të premtes së Zezë të 21 janarit atë që meritonin. Ndëshkimin e merituar, duhet të përshëndesme për zemërsinë më të madhe, qytetarët e Vlorës, të cilët në interesat mediatike të tyre, të qytetit të tyre, të turizmit të qytetit të tyre, të reputacionit të qytetit të tyre, të potencialit zhvilluos të qytetit të tyre, u vun kufirin të këthana puçistëve. Duhet të përshëndes me shumë përzemërsi qytetarët e Lezhës, të cilët ndoqen me përçmim të madh. Demonstratën që kërkonte me flak e saj të digjte turizmin e Lezhës. Kryeqyteti qëndron në krye të mbrojtjes së vlerave, të lirisë dhe demokracisë. Kryeqyteti dje përcolli me përçmim zjarë vendësit e ti të 21 janarit. Shefi qeverisë, i cili në fjalorin e ti duket se ka kapërcyer çdo vështirësi në qeverisje që erdhi pas demonstratës e opozitës në 21 janar ku mbetën të vrarë tre demonstrues opozitar, i kushtoi vëmendje një ngjarje tjetër politike, zgjedhjeve vendore të 8 majit, në të cilat opozita ka deklaruar se nuk do të marrë pjesë. Për shkak të zgjedhjeve lokale që bien me datën 8 maj, dhe që janë dhe ato një nga përgjigjet më të shkëlqyera demokratike të ndaj puçistëve. Janë dhe ato një hap tjetër i madh, një fest tjetër e vërtetë e demokracisë. Zoti Berisha në takimin me ministrat e kabinetit foli edhe për disa projekte turistike, duke i deleguar porositë të veçanta Ministrisë së Brendshme, asaj turistike dhe Ministrit të Financave. Zoti Ministri i Financave, në direktivën e Bashkimit Evropian për Turizmin ekzistojnë lehtësira fiskale për operator turistik. Ju lutem, duhet ta shqyrtoni mundësinë e përshtatjes së qëndrimit ton fiskal ndaj këtyre operatorëve. Në përputhje me direktivën, nuk them se duhet, por nëse direktiva përcakton, ne kemi interes që t'i fuqizojmë, këto janë jashtëzakonisht të rëndësishëm, kanë bërë një punë të shkëlqyer dhe bëjnë një punë të shkëlqyer. Fitimi është fitim. Ministria jashtë të shqyrtoj dhe të shpallim sa më shpejt heqjen e vizave për sezonin turistik listën e vendeve. Kryeministri Berisha citoi edhe detaje të veçanta artistike për t'i ardhur në ndihmë turizmit në këtë sezon veror. Duhet parashikohet që njëri nga superstart e muzikës botërore të kontraktohet në sezonin turistik, cili është, atë do e zgjidhni vetë, ose cila është, por natyrisht duhet jetë ajo qytrit shqiptar pëlqejnë më shumë, ose ajo qytrit shqiptar pëlqejnë më shumë. Amy Winehouse, Beyoncé, Lady Gaga. Pse duhet të zgjidhë Shakira. Pastaj ka nga superstar tjerë, por do sillet, duhet sillet, duhet patjetër. Duhet bëhet një aktivitet i fuqishëm.